Nesja koje plas. Oh, a 5 euro pishtina në zarf? Mjaft shumë musafir. Edhe plus emnin s'pja shkruj zarfit, se mos më dallu. Kështu ma mirë pa emën heq fotja që aty, edhe a keve kesh, zarf kom pru, shaka shtin ta, nuk e di, ndaj kina shtin 100 evro. Hin gar vjera vereja, cilla po lyhët ma mirë të frizerka, cilla pe blen fistanin ma shtrejt, cilla pe blen shtiklat ma të mira, thuje ti që kanë më na i gjesh, edhe brekt mi pa do të mi ble treja për darsëm, se i san halli, dasma dasëm, quhët fistani, ti shohi brekt e njejta, të ban zëti rezil. E ju të dashur e mi, a burra, ma mirë këceni, par dasma, se vëllaj kod vin dasmat e si vjemit, s'kan me mujt mi qu kam të kërkosh, se ju ka ngri, se kur e ki kuletën bësh, as kam të s'po të qëshin. Gje më burë, më qaj. Qysh mos me kajt? Këshëri mesazhet, këshëri mesazhet, tash koha darsmav na pas kanë thirë 12 dasma. Nusja do të me shku në frizerk, 50 euro frizerka, 100 euro fistani, 50 euro këpuca, çanta edhe thojt, bakshishi 5 euro, rroga 275 euro, ku mi qa? Darsmat verës po vinë, inshallah më rezët nuk na thirrin në darsma. Kush o të feju si vje djalë, e kush ka darsëm, ka më rëk me të, veç mos më na thirrë në darsëm. O, ku ko për neve, këto darsma që kreta që po vinë, i ka marak. A i ki marak te? Po, dash fillon sezoni. Jo, fillon sezoni, fillon veç edhe burri kallët tonë verën në armatura në të qitë ploqa, kur vjen darsma, nusja lyp fistan, lyp shtikla, lyp edhe me një darsëm nuk ban me shku me të njëjtat, se të këshyrin, a i s'qëllojnë musafirt, po fotot e njëjta s'ban mi ba me një partesha. Ajte pa. Rroga 300 euro, nusja lyp fistan 200 euro. Për shka me shku n'darsëm për një natë me vesh. Ajte pa. Nesja koje plas. Oh, a 5 euro pishtina në zarf? Mjaft shumë musafir. Edhe plus emnin s'pja shkruj zarfit, se mos më dallu. Kështu ma mirë pa emën heq fotja që aty, edhe a keve kesh, zarf kom pru, shaka shtin ta, nuk e di, ndaj kina shtin 100 euro, ama kush i ka shti 5 euro na se dina, e që, ajte pasa e dhimshme o Kosova verës. Ton verën e gatë burri punon, për shka për sandallet e dasmav nusës e fistanat. O, Jo, verës. Kredia ti kishin nërë, se heneri kredi, i ki gjasht dasma, heneri kredi, edhe i merë gjasht fistana, gjasht për çanta, gjasht për sandalle. Ajte pa. A e keni ju në Shqipëni që shto si të na? Po. Oh, edhe jo shkoni me fistan ndryshëm ndrysh na për dasma. Jo, bëjnë tash duan, Jo, do të nuk thënë se me fustan, jo, nuk shkojnë. Nuk shkojnë me fustan. Jo, nuset e Kosovës shkojnë frizurën ma të mirën do të me ba. Do të më lynë të frizerka se në shpi nuk dinë. Plus fistanin ma të mirë se të shoqës, shtiklat ma të mirë se të shoqës, plus hin gar vjera vereja, cilla po lyhët ma mirë të frizerka, cilla pe blen fistanin ma të shtrejt, cilla pe blen shtiklat ma të mira, thuje ti që kanë më na i gjesh, edhe brekt mi pa do të mi ble treja për darsëm, se i san halli, dasma dasëm, quhët fistani, ti shohi brekt e njejta, të ban zëti rezil. Po vallahi, bile një burr thejke edhe qerapat unë i nrëj, se ndasëm u më dath kunra, mi shohin qerapat më një darsëm që jam kanë, të bajnë horë në Kosovë. Ajte pa. Nuk e di, valla, nuk e di. Se ma në synet lek me shku. Dohet mo la, a i veç uje dhe rrym sa për në hargjisin, nuse tona për darsma. Shpesh bëhet dasma në kojshi, llugën e ki në shpi, çohen zoti vin fëmija bija e ta bajnë atyhen hallakam, s'guxon kërkush me bërtit, e di pse? Thojnë se kur shkojnë te darsma janë idhnushëm. S'ban? Atë te darsma e fshin oborrin, e thue ti që s'ka shkel kamën njeri n'ta darsëm kanë, a te na llugë e bajnë. Oh, sa e dhemshme, a? E jo qysh e keni? A për na nshën pak për i me do muzik e të këcena, apo këceni bashkë me neve? Nesja këcena se tybe, ma mirë se me këcy, nuk ka. Ha ma mirë po këcena, po knaqmi, se ashtu kështu burrat si vjet e kanë hangër. U knaqëm, ha, ha, fik se fik, bile me muzik, ha, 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 ha. Thojnë burrat, tani s'po kcen burri n'darsëm, po ku me kcy burri n'darsëm, i shkreti, me një darsëm i ka harxhit dy rroga, thojke që kce, po ma mirë po kcej parë darsma, bile vjet që kë këcim. Ha, ha. Ha, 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 u knaqëm! Të-në-në-në. E ju të dashur e mi, a burra, ma mirë këceni, par dasma se vëllaj kur t'vinë dasmat e si vjemit, s'kanë me mujt mi qu kamt kërkush, se ju ka ngri, se kur e ki kuletën bosh, as kamt s'po të qëshin.